Një vëlla nuk është thjesht një person i familjes. Ai është mbështetja jote në ditët më të errëta dhe gëzimi yt në fitoret më të vogla. Ai është kujtimi i fëmijërisë që ta ngroh shpirtin. Ai që të mbron pa fjalë dhe të do pa kushte. Një vëlla është ai që sheh brenda teje, edhe kur të tjerët shohin vetëm sipërfaqen. Ai që të ngre kur rrëzohesh dhe të kujton se sa i fortë je kur vetë ke harruar. Në çdo hap të jetës, një vëlla është krahu që s'të lejon të biesh. Është drita kur të duket se rruga është errësirë. Dashuria e vëllait nuk matet me fjalë. Ajo ndihet, jetohet dhe mbetet përgjithmonë. Vëllai është amaneti i nënës dhe babait.